Edicion të lajmeve të ndëruar shikues, nisim me informacionet e fundit që kanë të bëjnë me zhdukjen e një policie nga Rauveci, e cila raportohet se t'i larguar nga shtëpia dhe më tutje nuk dihet asgjë për fatin e saj. Rastin për Klan Kosova e ka konfirmuar zëdhënësi policisë për rajonin e Gjakovës, Sheremet e Lezaj, por pa dhënë më shumë detaje. Ndërkohë rasti i zhdukjes është paraqitur në raport 24 orësh të policisë, ku bëhet me dije se mungesën e policisë e ka lajmëruar vajza e saj ditën e martë.